çdo herë ne kam thonë që çelësi kryesor i suksesit të një fermeri që mirët me kultivim perime është fidoni cilësor. Domethënë, përgatitja profesionale e fidoneve. Këto në fidone na nuk mujna me eliminu përdorimin e pesticideve. Është e pamundur, sepse i kultivojna domethënë kushtet të jashtëzakonshme kur ka lagështi të tepërt, ka temperaturë të ulët, ka temperaturë të lartë, mirë po fidonin e prodhojna në mënyrë profesionale, është fidan i licencuar, domethënë për me marrë licencë duhet mi bën edhe analizat fitopatologjike. Kështu që fidoni është i pastërt. Mirë po, edhe në fushë, nuk po që mujna me eliminu përdorimin e pesticideve, po çdo herë fermeri duhet me pas parasysh se çfarë preparati po përdor. Duhet me konsultu me eksperta, duhet me konsultu me shitësit e pesticideve, duhet me shfrytzu edhe literaturën, domethënë dhonat në internet, çfarë karakteristika ka, kur duhet me përdor, sa është kosgjatja e karencës, edhe mos me përdor pesticide që kanë karencë gjatë. Për arsye se tash ne jemi të prodhu edhe për shtetet e BE-s. Domethënë, sidomos speci dominante, edhe domotja po, edhe BE-na nuk mujna me shtin çkado sepse kontrolla është shumë e madhe. Serat e tij janë të mbuluara me plastik të tejdokshme, ku drita depërton botë duke krijuar kushte ideale për kultivimin e shumëllojshëm të produkteve. Tregona pak për sistemin, e po pak më herët ndoshta edhe për shikuesit, sepse keni vendosur ta krijoni një sistem të tillë në këtë serë. Kjo është një serë digjitale, çdo herë duke i falendëruar organizatës Swiss Contact, projekti i PPS-s, na kanë ndihmuar me participim 50%, edhe këtu, siç po shihet, temperatura është më e ulët këtu se sa jashtë. Ashtu edhe në këtë fazë duajnë fidonet e perime. Është rrjeta për hezim, është rrjetë digjitale, edhe varësisht nga intensiteti i ndriçimit kjo rregullohet vetë, mbyllet, qilet vetë. Mandej është sistemi i ujitjes në formë shiut, ku në të njëjtën kohë ky sistem e bën edhe ujitjen, po e ka edhe mundësinë e trajtimit me preparate kimike edhe të ushqimit të fidoneve. Mandej janë edhe pajisjet për mbjelljen e farës që ka qenë përkrahje nga PPS-i. Skënderi mban edhe një titull si doktor i fushës së agronomisë. E këtë titull ai e gëzoi pas shumë orëve të gjata pune, duke lecuar dhe duke studiuar vetbimën. Po du me cek edhe një pjesë, se ju jeni edhe agronom i shkolluar, i doktoruar, madje jeni edhe doktorant. Kjo ju bën pastaj që i përmendet këto termet mjekësore, ndoshta kjo është për shkak edhe të përvojës edhe të studimeve. Tregona pak për këtë pjesën e studimeve dhe sa të ka ndihmuar pastaj kjo titulli juaj që të zhvilloni edhe të punoni në këtë punë. Edhe sa mund ju zhdesh me arrit deri aty. Po, ka qenë një mundim, domethënë, na në atë kohë kena studiuar në kushte jashtëzakonisht vështira, ka pas skamje, po nuk jena dorëzu kurrë. Domethënë e kam kry fakultetin, e kam kry masterin, doktoraturën, kështu që ajo na ka ndihmuar shumë.